Paraditën e sotme, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit është vendosur në lagjen numër 4 të qytetit në rrugën Fetah Blaca. Padromat e IKMT-s kanë prishur ndërtesën ku ishin vendosur disa institucione shëndetësore, ndër të tjera edhe Ish-Drejtoria e Shëndetit Publik dhe Qendra Shëndetësore numër 3. Që në orët e para të mëngjesit, efektivët e policisë bashkiake kanë qenë të pranishur në vendngjarje, duke vendosur perimetrin e sigurisë dhe duke normalizuar trafikun. Ndërkaq, specialistët e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit Vendor kanë shembur godinën e cila ishte dëmtuar në mënyrë të pariparueshme nga tërmeti i fund nëntorit. E vendosur në zemër të qytetit bregdetar, ndërtesa trekatëshe u shem me mjete të rënda. Pas tërmetit të fund nëntorit, personeli shëndetësor i institucionit u largua nga godina që paraqiste rrezik shembje. Ndërkohë, banorët e zonës përreth u ankuan pasi ju ishte ndërprerë furnizimi me energji elektrike pa një parlamentim nga institucionet përgjegjëse.